ne nga krizat jemi të ekspozuar si Shqipëri. Çështja është si ne përgatitemi. Pra si kemi në rezervat. Një shembull që po diskutohet dhe që nuk po flitet shumë në Shqipëri është që një nga treguesët kryesorë që perëndimit i kanë rënë në rezervat e gazit për para dimit në 75%, kjo nuk po flitet fare. Dhe ai do që ti ketë rezervat 95% përpara se të futet në dëndimër. Pra mendo sa mirë mendojnë ata riskun. Dhe çfarë po bëjnë tani? Një nga arsyet pse po rritet në çmimet është se ai do të përgatitet për dimrin dhe kërkon një kagjetë me rezerva të ulta. Tani pyetja është si janë rezervat tona përpara krizës? Çfarë bëmë ne me rezervat tona? Dhe ne kemi dy lloje rezervash, njëra që menaxhohet në afat shkurtër me ciklitetin e vet, që është e mbajmë rezervën hidrike, dhe ne e dim ciklin e saj shumë mirë dhe e dim që neve futemi në tremujorin ton më të thatë, sepse me shkrirën e borave vjen pastaj fjesa tjetër, shirat nuk bëjnë shumë tregues. Dhe e dyta është që nëse neve nuk e mbajmë dot si rezervë ujore, për paradimit duhet ta mbajmë atë si rezervë financiare, mund ta këmbim. Dhe ajo që duhet të thuaj që zoti Nazarko e preku me shumë të drejtë është që ne kemi një nga vitet më të mira historike, kurba mesatare e shpërndarjes mujore të nivelit të fjerzës së pranuar është gati e rregullt dhe ajo dihet siç është. Një gjë që ka ndodhur këtu është që neve deri në muajin maj, po ta shihni shpërndarjen, kurba niveli i fjerzës është në nivelin e saj maksimal dhe pastaj nga në muaj maj deri në muajin gusht, janë të dhënat e fundit publike që po ngrohen erë, ka një rënje drastike nën mesatare. Një sjellje e pashpjeguar në sjelljet optimale të vitit 2019-2018 që kanë qenë mirë.